Ramu Sharadinaj erdhi, edhe Fatmi Limaj po, veç këtyre që i ka në koalicion dhe komuniteteve jo shumic, ftesës e Abdullah Hotit ju përgjigj edhe AKR-ja, derisa ja bojkotuan lista serbe opozita. Lëvizja vetëvendose Partia Demokratike Kosovës një dit më herët e refuzuan haptazi takimin, ku Hoti do raportoj mbi qëndrimin që do përfaqësoj në takimin 27 qeshorit në Washington për ball liderve të Serbisë. Unë do t'ju qasëm aty edhe një ditë e arshme ku do që ata e shohin të nevojshme që ta kon zyren time, në kuvend ose në zyret e tyre të partive politike. Veç gatishmëris ndaj opozitës, kë thasit nga takimet paraprake me listën serbe, ka marrë qëndrime konstruktive. Por, para se të marrë rrugë për në Amerikë, do të raportoj edhe në kuvend. Është vendosur një datë për këtë, besoj të martë në ashme në sasën e radhës, unë do të raportoj për këtë qështje, do të prezentoj platformën, do të kërkoj formalisht në kuvend, themelimin e Komisionit Parlamentar për Dialog. Padhën emra se kush do të përfaqësoj Kosovën te Grenelli, kë thot se fjala e ti është kryesore atje. Në emër të Republikës Kosovës për procesin e dialogut flas unë. E nga forumi liderve ku as Hoti e as zyra e ti nuk shpalosën fotografi, komunitetet dolën të knaqur, pasi si pasyre për herë të parë ju është dhënë hapësirë direkte në dialog. Në këtë forum direkt, do të thonë për të marrë informata me ku, për të dhënë rekomandime me ku, për të qenë pjesë e këshillave profesionale, teknike, domethënë është hera parë. Edhe nga partitë pjesëmarrëse konfirmuan mbështetje rreth qëndrimit që ekzekutivi do të mbajë në Washington, agjenda të cilit takim pritet të shpalosit pa kohë para ngjarjes.